Saledin Morina dhe Saudin Begolli të mërkurën kishin ardhur në qendrën e re të vaksinimit në qendrën e mjekësisë familjare Lakuriç për të marrë dozën e parë përkatësisht të dytën kundër COVID-19. Ata ishin të kënaqur me shërbimin që ofroi atyre gjatë vaksinimit nga stafi mjekësor. Pse keni lënë kaq? Pse lashtë çështu? Po ne pak droja, pak po e vendosa mu. Po s'ko ka kërgjo, po hajtë s'ka me thonë. Jo, shumë mirë. A keni pas frikë nga virusin? Po, kum pas, da, po. Shka me thonë që tashti, këtë sigur këtë që kemi pas. Kështu që e lash ma vonë, po kum gabu. A jo që jëmë konë smutë në i qëndë. Shumë jëmë në regë, asë hapë, asë pia, asë kërgjo hiqë. Po, që, sigur na që e lëmë ma vonë. E kuma dozën e dytë, sot. Po, mirë kaloj, më sukses. Shofi ma vonë për reakcionit që është. Doza parë, do më dhënë, së këmë pas lodhja, së këmë pas reakcion këtë gjallëq, një lodhje të vogël. Si ju duke shërbimi që më ka? Po, mirë, nuk është keqë një herë, po, mendim. A duhet që të tarët vaksinatë? Po, me qenë se po vaksinohen gjithët, atë duhet të vaksinohet edhe gjithë që të tarët. Drejtori i Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prizren, Xhevat Eleskurta, njofton se presi ka filluar procesi i vaksinimit në këtë komunë, deri me tani janë administruar rreth 135.000 doza të vaksinës. Rreth 75.000 qytetarë janë vaksinuar me dozën e parë, ndërsa 60.000 të tjerë edhe me dozën e dytë, njofton ai, duke tejkaluar edhe planifikimet tona, ndërsa vjen se kemi intensifikuar angazhimet për vaksinim të mëtej, njoftoi drejtori Eleskurtaj. Prej 4 prillit deri më tani janë administruar se 135.000 doza, me dozën e parë rrëth 75.000, me dozën e dytë 60.000, është një numër shumë i mirë. Pritjet tona i kanë të kaluar për çdo që ne kemi planifikuar, edhepse tashi bëjmë një ofenziv edhe për vakcinim, jemi duke thirë kompanitë ndryshme, firmat ndryshme, jemi duke bërë vakcinim edhe në qendrat mëdha tregtare. Qëllimi jonë është të vakcinojmë sa më tepër popullatë, me qëllim të mbrojtjes nga kjo smundje. Drejtori Eleskurta njofton me tese për kundër interesimit të shtuar nga qytetarët, kemi rënje të numrit të vaksinuarve ditëve të fundit, ku gjatë 24 orëve kemi vaksinuar 250 qytetarë nga rreth 2000 sa vaksinoheshin para pak kohësh. Ai lavdroi punën që po bën ekipet e vaksinimit në shërbim të qytetarëve. Interesimi është i mirë, por numri është në rramje, por shka ka shumë arsye, do thotë dje kemi administruar vetëm 240 doza. Dozat e administruar sillen këto ditë prej 240-ve deri në 400. Ne kemi hyrë në analiza dhe kemi konstatuar se në Prizren janë vaksinuar shumica popullatës rezidente që janë në Kosovë, duke përjashtuar grup moshat e reja fëmijët. Me vendimet e Ministrisë së Shëndetësisë tani duhet vaksinohen edhe popullata grup moshat e reja fëmijët, do thotë prej moshës 12 deri në moshën 18 vjet. Peshen një qëtësi, ekipet tona i kanë administruar tëra ta vakcina pas një komplikim serios. Është merit e këtyne të vajzave dhe djeme që punojnë në këtë objekt. Kushtet në këtë objekt janë tash shumë më të mira në krasim e salën sportive. Për kundër situatës më të mirë me pandeminë se që ishte më herët, drejtori Eleskurta e apeloi tek qytetarët që mos të hezitojnë dhe të vaksinohen. Të gjitha ata që kanë hezitime, të gjitha ata që për arsye të ndryshme nuk kanë shprehur dëshirë për të vaksinuar, ta kryjnë këtë obligim. Kjo për ne është obligim. Unë si profesionist, si menaxher shëndetësor i ftoj të gjithë ata të cilët kanë ndonjë konspiracion të lënë anash. Drejtori Eleskurtaj në fund tha se qendra vaksinimit në Prizren është pajisur me dozat të mjaftueshme për të vazhduar suksesshëm vaksinimin e qytetarëve.